Sot të gjithë do të jemi me syn nga qielli, pasi një super asteroid pritet të kaloj këtë të mërkur shumë pranë planetit ton tok. NASA ka paralajmëruar se një asteroid rreth 650.000 trajgjer do të kaloj shumë pranë planetit ton, por nuk do të paraqes asnjë rrezik. Edhe pse nuk ka asnjë mundësi që asteroidi të përplaset në planetin ton, ai do të jetë shumë pranë, u shprehen shkencëtarët. Asteroidi me masë rreth 650.000 trajgjersi, i quajtur 2014 GO25, do të kaloj 1.5 milion kilometra nga toka, çdo të thotë pak a shumë 5 herë distanca që na ndan nga hëna. Hera e fundit që 2014 GO25 na ka vizituar daton 500 vjet më parë. Ky asteroid, megjithëse është 2 herë më reflektues se hëna, nuk do të jetë i dukshëm në sytë e njerëzve. Vetëm ata që janë të pajisur me teleskop shtëpiak mund ta shohin ato për një ose dy net. Takimi i radhës me një asteroid të ngjashëm do ndodhë në vitin 2027, konfirmon NASA, por sot ne duhet të shijojmë GO25.